jeni me lajmet qëndrore në Tribuna Channel, me ju sonte Zana, Zhaveli, Emra. Të nderuar shikues, mirë mbrëma, po takohemi bashkë në edicionin qëndror të lajmeve në Tribuna Channel. Fillimisht ju njohim me titujt kryesor. Flasin aktivistët e liruar të vetëvendosjes, gjykimi i tyre ende vazhdon. Magistralja e vdekjeve, rruga Prishtin-Podujev po merr shumë jetë. Nesër seanca me kërkesë të panit, Haradina i kërkon qeveri gjithë përfshirëse. Kuvendi pret konstituimin, partit deklarohen nëse do marrin pjesë. Ju dhe lajm të mira e fundit 20 vjeqarit Arzen Saliu që humbi jetën një ditë më parë në një aksident në magistralën Podujev, Prishtinë. Familjarët e tij për Tribuna Channel shpjeguan ngjarjen e vdekjes së djalit të vetëm në familje. Ky vend ishte fatal për 20 vjeqarin Arzen Saliu. Ai të martën humbi jetën në një aksident trafiku. E sot Arzeni u varros mes lotësh dhe emocionesh të mëdha në mesin e mira njerëzve. E për Tribuna Channel, Agja i Arzenit shpjegojnë ngjarjen dhe marrin e lajmit për vdekjen e ti. Mirë për lajmin, vetëm shumë me për trishtim të madhë në lajmurën, mirë me gjithë se më në lajmurën fillim, po e kuptuam që ka ndodhë një kjo fatkesie, shumë e madhë për familje. Si ka ndodhë? Ka ndodhë kjo aksident komunikacioni, në të rrëtë si bërë që ti për në këndohet. E për të dhimbjet madhe? Me dhimbjet madhe, që nuk mund të përshkuën kërë qyqë me fjallë. Arzeni përshkuën një djallë të shumë të qetë, shumë të gëjë amëllë, shumë dëhërës. Se vdekja Arzenit sa ishte e papritur, ishte edhe e rëndë, e tha i afërmi i ti Adnan Blaku. Kam drejtën në familjen në Blaku, do të të në vlaznilakun tonë, nuk ka pas kërë njëtë se kemi përjetu një vdekje kashtëran, ka qeneron shumë për gjithë neve, do të kuptohet ma shumë të i përprin të vetë. Arzeni në kalon shumë keshë të më drejtën, se ka qenë një djali urtë, për përshkryu Arzeni, një djali urtë, një djali kulturum, një djali cili, kërës ke mujtë mi full për para, gjithëra ju kanë një cili t'ka full për para, një cili t'ka respektu, një djali shumë i kulturum. Mirë shkanë që kemi prit një Arzen, një cili nesër do të martohet, një cili nesër kjo kalablak letë ndjedhet për darsmen e ti, jo vërrim, po që ka me thonë. Arzeni ishte djali vetëm i Lulzim Saliut, një biznismen i suksesshëm në Podujev. Vdekja e Arzen Saliut nuk është e vetmja në magistralën Prishtin-Podujev, që nga pas lufta në këtë rrugë kanë pësuar dhjetra vetë. Madje një qytetar për Tribuna Channel deklaroi se është dëshmitar i 7 vdekjeve në këtë magistrale, duke lënë fajtor policinë e Kosovës. Po cilësohet si magistrale e vdekjeve të tmerrshme. Kjo pasi që nga pas lufta mori jetën e dhjetra qytetarve që vdeqen nga aksidentet fatale në këtë rrugë. Madje të rrezikuar janë edhe punëtorët e dyqaneve afër kësaj magistrale. Bajrush Osmani thotë se është dëshmitar i 7 vdekjeve të një pasnjëshme nga aksidentet në këtë rrugë. E fajtor për këtë gjë e bën policinë e Kosovës. Pse është rrugë e shpejt, që bëshe, si që shepotë edhe jo, ka të rështu vetë që të venë, ku jam unë e qëtashti, unë e ikon po 7 vetë të mytë, unë shtu me sytë mi. Dëtë vdhe e ikon qëtu. E kënë e po fajturë? Fajturë është shoferi, zëvëzici, policia, edhe policinë e i bëjë fajturë. Pse? Qëra venë e një kuja ku më që i kom thonë, qëtu më mnajtë gjithë. Tash pishen edhe vetë që s'jën. Edhe për Bekim Bucullin, kjo magistrale po cilësohet si e tmerrshme, dhe shkaktar si pas ti është mbi ngarkimi i saj. Kjo rrugë, Prishtin-Podujev, jam të nditën e frekuentoj, është më të thonë 100% nuk po, mojë veç bëllë shumë është. Shkoki që zhvillot shpicia qa që mollë që nuk është e askirën, asë nuk e nxetë që forë është. Të kalzojnë rastet dhe aksidentet dhe deket që imbonë në këtë rrugë.
Zgjerimi në katër korsi i kësaj magistrale që ka nisur në pranverën e këtij viti nuk pritet të përfundoj të paktën në dy vitet e ardhshme. Qytetarët nuk presin stabilizim të gjendjes deri në përfundimin e saj. Ndërrojmë tani temë. Aktivistët e vetëvendosjes që para një viti ishin arrestuar nën akuzën për terrorizëm, tashmë janë liruar nga gjykata themelore. Kjo liri nuk është ende e plot nga se gjykimi për ta vazhdon ende. Dy prej tyre që sa janë bajtur në burge dikur në arrest shtëpiak, flasin për Tribuna Channel, tregojnë se si do veprojnë veçanërisht në rastin e shokut të tyre, tashmë i ndjer Astrid Dehari. Për një vit ishin të privuar nga liria, më në fond po e shiojnë atë, me gjithse ende jo të plot. Janë Adhe Arifi dhe Gzon Haliti, dy nga katër aktivistët e vetëvendosjes të akuzuar për terrorizëm, që tashmë janë liruar, por gjykimi i tyre vazhdon. Një sulm ndaj kuvendit ishte shkak që ata u arrestuan me 30 gosh të vitit të kaluar. Arifi Haliti flasi për Tribuna Channel, komentojnë vendimin e gjykatës që ata të lirohen nga aresti shtëpiak. Ky ka qenë një hap shumë i vonshëm, edhe arsyeja që kemi marrë deri këtu janë qëllimet e këtij pushteti. Në gjithmonë kemi prit që kemi me u liru, vetë arrestimi jonë ka qeni pa drejt, edhe dje nuk ndodhe diçka jashtë zakonshme. I arrestuar dhe akuzuar bashkë me ta ishte dhe tashmë i ndjeri Astrid Dehari. Dehari ndërroi jetë me 5 nëntorë në burgun e Prizrenit ku po mbaj për të njëjtën akuzë. Shokët e tij thonë se do të luftojnë për zbardhjen e rastet. Populli i Kosovës nuk do të harroj kur Astrid Deharin si model të njeriut veprimtar, të shqiptarit besnik i cili lufton për kauzën e drejtë. Prej ditës parë, Astriti asë nuk ka qenë madje i dyshuar nga asë një dëshmitar që është pjese këti procesi. Do më thënë, Astriti është arrestu pa asë një fakt. Fakti kryesor që e kam pas policia është se ne e kemi pasur, do më thënë, një foto në Facebook bashkë me Adheun dhe Astritin. Adhe Arifi dhe Gzon Haliti kanë qenë 4 muaj të përgosur, më pastaj 8 muaj të tjerë kanë qëndruar në arrest shtëpiak, dërsa Frashë Krasniqi dhe Adea Batusha një vit në arrest shtëpiak. I dyshuari tjetër Petret Ademi pas seancës së parë ishte liruar, dërsa Astrid Dehari pas 2 muajve i përgosur ka vdekur në burgun e Prizrenit. Seanca për tashmë 4 të liruarit vazhdon të premten me 25 gosht. Dërsa presidenti i Kosovës Hashim Thaçi tha sot se është e papranueshme që edhe 18 vjet pas përfundimit të luftës nuk është zbardhur fati i personave të pagjetur. Ai në konferencën e organizuar nga Qendra Burimore për personat e pagjetur me temën Sfidat në identifikim ka kërkuar që kjo çështje humanitare nuk duhet të politizohet. Presidenti i vendit Hashim Thaçi është zotuar publikisht se ai do të angazhohet personalisht për zbardhjen e fatit të personave të pagjetur në mënyrë që të përmbyllet një herë për gjithmonë ky kapitull i dhimbshëm për Kosovën. Çështja e të pagjeturve është çështje humanitare dhe politika, qoftë vendore, qoftë ndërkombëtare, duhet të qëndrojë larg kësaj teme, pra të mos e politizojë. Si protagonist i zhvillimit politik në vend, po në procesin e dialogut në mes të Kosovës dhe Serbisë, kam qenë dhe mbesi angazhuar që çështja e të pagjeturve të trajtohet dhe të mbyllet drejt dhe me urgjencë. Udhëheci i grupit punues për të pagjeturit Ibrahim Akolli ka kërkuar nga Instituti i Mjekësisë Ligjore që të hartojë një strategji dhe plan për t'u qasur problemit të identifikimit të mundshëm të gabuar. Nuk presim të jap zgjidhjet me një hershme, por të trasoj rrugën për një temë të ndjeshme, e cila do të vazhdoj të trajtohet nga ana institucioneve në mënyrë që përfundimisht të të i kalojmë edhe këtë çështje që është jashtë zakonisht e ndjeshme. Edhe udhëheci i grupit punues për të pagjeturit në Beograd, Veljko Odalović, është shprehur i pakënaqur me rezultatet e deritanishme për zbardhjen e fatit të personave të pagjetur. Pavarësisht asaj se çfarë është bërë deri më tash, ne nuk jemi të kënaqur me gjendin aktuale. Kemi ngjecje e cila shkakton sfidat e familjet e personave të pagjetur. U punon kapacitetu
Ndërsa kryetari i qendrës burimore për personat e zhdukur Bajram Çerkini ka thënë se në takimet për personat të pagjetur të mbajtura në Gjenevë kanë qenë të përfshirë edhe familjarët, mirë po sipas tij ata nuk kanë dashur të ndryshojnë strategjinë. E Kuvendi i Kosovës ka njoftuar zyrtarisht se nesër do vazhdoj seanca konstituive. Si pas njoftimit nga zyra për media e kuvendit, e vetmja pikë e rendit të ditës është zgjedhja kryetarit dhe nën kryetarve të kuvendit. Vazhdimi i seancës do të filloj në orën 10. Ky është vazhdimi i 4 të seancës konstituive të kuvendit, e cila ka dështuar si pasojë mungesës së deputetëve të koalicionit PAN. Ata kishin kërkuar në seancën e parë ko shtesë për ta propozuar kandidatin e tyre për krye parlamentar, ndërsa në seancat të tjera nuk kishin shkuar fare. Pas takimeve konsultative të mbajtura me liderët e partive politike e të kryesuara nga Adem Mikulovci, PAN ka zyrtarizuar kandidatin e tyre për krye kuvendare që është Kadri Veseli. Por KMDL-1 përmes një komunikate për media u ka bërë thirrje partive politike në Kosovë që të zhbllokojnë situatën e krijuar për krijimin e institucioneve të vendit, në të kundërtën propozon shkuarjen në zgjedhje të jashtëzakonshme. Duke përkujtuar se raporti i forcave parlamentare është baras 60-60 dhe kur asnjëra palë nuk e ka shumicën parlamentare, KMDL-1 konstaton se është krijuar një ngërç politik, ndërkohë që sipas interpretimit të gjykatës kushtetuese të vitit 2014, në mënyrë eksplicite thuhet se koalicioni parazgjedhor fitues apo subjekti fitues e ka të drejtën e vetme të propozojë kryetarin e kuvendit. KMDL-1 thekson se mos pjesëmarrja në seancat konstituive janë të papranueshme pasi që ato e dëmtojnë rënd interesin e qytetarëve. Andaj u bën thirrje deputetëve të kuvendit të Kosovës të marrin pjesë në vazhdimin e seancës konstituive më 24 gusht në mënyrë që të përmbushin detyrimin kushtetues. Për më tepër, KMDL-1 konsideron se presidenti i Kosovës Hashim Thaçi duhet t'u jap një afat kohor jo më shumë se një javë që të arrijet një pajtim për formimin e institucioneve, si dhe u bën thirrje deputetëve të Kosovës të kontribuojnë në zhbllokimin e situatës dhe funksionalizimin sa më të shpejt të institucioneve, në të kundërtën do të abartin përgjegjësim për bllokimin institucional. Vazhdimi i seancës konstituive thirrur për nesër mund të dështojë. Kështu, ka paralajmëruar kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, njëherë është kandidat i PAN-it për kryeministër, Ramush Haradinaj. Ai ka thënë se janë duke punuar për një qeveri gjithë përfshirëse dhe se nuk është i sigurt nëse deputetët e PAN-it do të marrin pjesë në seancën e nesërme. Kandidati për kryeministër nga radhët e PAN-it, Ramush Haradinaj, ka bërë të ditur se ende nuk është e sigurt nëse nesër do të mund të marrë fund konstituimi i kuvendit të Kosovës ose jo, ndërsa tha se po bëhen përpjekjet për formimin e një qeverie gjithëpërfshirëse. Ai në një konferencë për media në të cilën u prezantua kandidati i AAK-s për kryetar të Ferizajt Gjavezariqi, tha se janë duke bërë përpjekjet që nesër të jenë në vazhdimin e seancës konstituive, por ka mundësi reale që as nesër të mos mund të fillojnë. Kreu i AAK-s njëherë shprehu keqardhje për vonesat që janë bërë në formimin e institucioneve të dalën nga zgjedhjet parlamentare të 11 qershorit. Sipas tij, këto shtyrje mund të zëvendësohen me një qeveri me të gjerë, e cila do t'ju bëj ballë temave të mëdha për vendin. Ekziston mundësia reale që edhe nesër mos mujmë me filluar. Këto shtyrje, edhe pse janë humbje kohe, pra nuk po ndodhet seanca, e fitojnë një aspekt tjetër kohën, për shkak se bojnë gati, pra një nisje që do tjetë një nisje e qëndrushme, ma gjithë përfshirëse. Lideri i AAK-s ka bërë të ditur se janë në konsulta të vazhdueshme me AKR-n e Bezgjet Pacollit, por se nuk ka bërë të ditur nëse ka ndonjë marrëveshje, apo nëse do të mund të arrihet gjatë këtyre ditëve. Edhe me AKR-n e zotin Pacolli, në konsulta të vazhdueshme, jemi ndajtim mirë, pra gjithë ne jemi të vedishëm se formimi i qianeve e para zgjedhja kryetarit kuvendit është një obligim kushtetues, nuk ka shumë alternativa, pra është e pamundshme ndërhyjnë për zgjedhjen.
Për më tepër, Haradinaj tha se po tentojnë që të ketë një qeveri stabile, pasi sipas tij po të donin qeveri me 61 numra, ndoshta sot do të ishin në punë. Ndërsa i pyetur nëse ka bërë ndonjë marrëveshje me Listën Serbe, Haradinaj tha se ende nuk është mandatuar zyrtarisht për të formuar qeverinë dhe se marrëveshja eventuale mund të vijë vetëm pas mandatimit të tij. Vazhdimi i seancës konstitutive është caktuar për nesër me 24 gusht në orën 10 me kërkesën të koalicionit PAN pas takimit konsultativ të mbajtur javën e kaluar me ftesën e kryesuesit të seancës Adem Mikullovci. Ndërkohë Fatmir Lima i thot se PAN do marë pjesë nesër në seancë, madje ai edhe garanton për këtë. Kryetari i Nismës për Kosovën, Fatmir Limaj, ka hequr të gjitha dilemat sa i përket pjesëmarrjes së PAN-it nesër në vazhdimin e seancës konstitutive, duke thënë se Kosova ka nevojë për krijimin sa më të shpejtë të institucioneve të saj. Limaj thotë se do të jenë në seancë që ka vetëm një pikë të rendit. Nisma është pjesë e koalicionit PAN, të cilët deri më tani nuk kanë marrë pjesë në seancë, e seancën e 24 gushtit e kanë thirrur vetë ata. Ne do të jemi nesër kryesime në parlamentin e Kosovës. Dhe se ne të ushëm më kaqë. Ne do të jemi në kuvatë në Kosovës dhe pasaj të do të që ne do të marrë pjesë në esën në kuvatë në Kosovës. A e lamë të që ka se kemi pasë e pjesë që do një pojnë, po? Nesër jemi në kuvatë, dhe se që është dajtë. Vendi ka nevojë shpejt në të institucionet, në prezentimin e institucioneve, kërkesa ime është jemi të përgjithshëm. Ne zbat ne përmbushim detyrat dhe obligimet që kemi para votës ban, obligimet tona ligjore dhe askujt. Nuk do t'i bije mirë. Dhe pra gjë që të thejet e të bëtë, në kush nga do kohët si blokus të detimit të institucionet, askush nuk. Kosova ka nevojë detimit të institucionet dhe unë jam optimist në ndërtimin se më shpejt institucionet, sepse në presin shumë punë. Nesër jemi në Kuvendin Republikës Kosovës dhe ju jeni dëshmitarë të shojmë nga njësë zhvillimit. Presë që nga njësë do të kemi zhvillime pozitive dhe ndërtimin të vanë, të institucionet. Mimoza Kusari Lila, me alternativën e saj që është pjesë e koalicionit LAA, flet nëse AKR do e braktisë këtë koalicion. Ajo thotë se PAN-i nuk i ka numrat, ndërkohë tregon për se vendosi të jetë sërish kandidate për kryetare të Gjakovës. Kryetarja e Gjakovës, tashmë deputet e Kuvendit të Kosovës, Mimoza Kusari Lila, thotë se koalicioni fitues nuk i ka numrat, por që si pasaj populli nuk meriton këto zvarritje për formim të institucioneve. Në emisionin natë në tribun, Kusari Lila bëri të ditur, edhe nëse dikush nga AKR, partinë të cilën ishte deri vonë, do t'i bashkohet PAN-it. Nuk e di se çfarë saksisht do të ndodhë tajten, nëse ka lëvizje nga koalicioni jonë, nuk kemi të konfirmuar, edhe pse po flitet se mund të ketë lëvizje të një subjektit politik, por ajo që farë unë mund të them është se... Zyrtarisht nuk kemi ndonjë lajmë. Jo, zyrtarisht nuk kemi të konfirmuar, dhe me thonë nga askush, se ka lëvizje të AKR-s drejt PAN-it, se po them, po e lexojmë në media dhe po shohim se ka ose ka pas komunikimet më ashtu. Po, marrveshje apo diçka ngjajshme. Po, vetëm se unë shpresoj që me të vërtetë hyet në procedurë të votimit dhe pastaj të ecën afatet. Ajo tregon se sërish i ka hyrë garës për kryetare të komunës. Kështu për herë të tretë ajo kërkon votën e gjakovarve. Për mua ka qenë një vendim i domosdoshëm që të garoj edhe një herë për arsye të shumë rrethanave politike në komunën e Gjakovës, dhe mbi të gjitha për atë se shërbimin publik në politike shosi një domosdoshmëri për shërbimit aty ku ke efektin më të madhë. Do me thanë, si kur mos të garoja edhe kësa e radhen komunën e Gjakovës, e ndjeva se po e le punën në gjysëm. Në këto zgjedhje lokale do të ketë kandidate gra në disa komuna, por ka parti që nuk ka kandiduar as një grua. Ndërkohë, kryetari i LDK-s Isa Mustafa, gjatë ditës së sotme, është takuar me presidentin e AKR-s Begjet Pacolli. Mustafa ka thënë se koalicioni i krijuar me AKR-n dhe me alternativën është i fort aq sa ishte në ditët e fillimit të tij. Thotë se beson në njerëzit e AKR-s dhe në kompetencën e tyre për qeverisje. LDK jo vetëm në nivel parlamentar, por edhe në zgjedhje lokale do të bashkëpunojë ngushtë me AKR-n,
në shumë komuna si dhe me alternativën, atje ku gjejmë interes të përbashkët. Besoj shumë në njerëzit e AKR-s dhe në kompetencën e tyre për qeverisje, sikur se që besoj se alternativa do të jetë vlerë shtuese demokracisë sonë. Ne ndajmë orientime dhe synime të përbashkëta për vendin, krijojmë sinergji për suksese që i nevojitën Kosovës. Këtë bindje e kisha edhe sot nga takimi miqësor me zotrin Begjet Pacolli, ka thënë Mustafa. E dega e PDK-s në Prishtinë të mërkurën ka mbajtur një konferencë për media, me çrast ka vazhduar denoncimet ndaj lëvizjes vetëvendosje. PDK tha se i ashtu quajturi klani Dosave po bën biznese edhe politik me leje ndërtimore. Biznese dhe politik me leje ndërtimore janë vazhdimi i denoncimeve të Partisë Demokratike të Kosovës ndaj komunës së Prishtinës dhe Shpend Ahmetit. Asambleistja e PDK-s në komunën e Prishtinës Laura Zher ka thënë se Shpend Ahmeti të gjitha pazaret po i bën me anë të disa kompanive. Zher ka thënë se në kundërshtim me planin rregullues, administrata e Shpendit ka lëshuar leje ndërtimi në hapësirë gjelbëruese. Ne dimë se plani rregullues për zonën Martine është miratuar në vitin 2011 dhe nga administrata e kaluar është ndryshuar dhe plotësuar një zonë prej hapsirës gjelbëruese, do të thonë destinuar për hapsirë gjelbëruese, është shëndruar në hapsirë ndërtuese. Mirpo, pasi shkon lënda në organin më të lartë, në organin qendror, pas trajtimit dhe shqyrtimit, Ministria Mjedisit dhe Planifikimit Hapsinor e këthen si të paligjshëm. Ndër të tjera, Zher ka në ndyshime akuzoj Shpendin se po amohon të drejten ligjore qytetarve dhe nuk u jep leje. Ajo tha se qytetarët i posedojnë leje të urbanistike prej vitit 2006, por si pasaj administrata Ahmetit i penalizoj dhe nuk u jep leje ndërtimore. Zher ka bëri dy krahasime se kur nuk u është lëshuar leje dhe një tjetër që i është lëshuar leja, e që si pasaj leja është lëshuar bazuar në politikat e vetëvendosjes. Në një perimetër diku prej 500 metra katror, njerit investitor nuk i lejohet leja ndërtimore. Kurse përballë diku 3-400 metra në anën tjetër, siç po e shohim këtë pjesë këtu, investitori tjetër, kompanisë tjetër i jepet leja me kritere dhe me parametra urbanistik të ngjashëm me kërkesën që e ka bërë kompania tjetër. Partia Demokratike Kosovës tha se do të vazhdoj denoncimet ndaj komunës së Prishtinës. Kur jemi tek zgjedhjet lokale, kryetari i Nismës për Kosovën Fatmir Limaj ka publikuar emrat e kandidatëve për kryetar të komunave. Ai me këtë rast tha se po ju ofrojnë qytetarëve kandidat të dëshmuar profesionalisht. Po ashtu ai bëri të ditur se Nisma për Kosovën do të përkrah kandidatin e pavarur për komunën e Skënderajt, Bekim Jasharin. Në Skënderaj, nga krejt informacionet që më tash janë të qarta, Nisma për Kosovën ka nderin dhe kënaqësin që ta mbështes fuqishëm kandidimin e pinjollit të familjes Jashari, zotrin Bekim Jasharin, dhe ne nuk kemi kandidat. Por jo vetëm që jemi të kënaqur, por do ta ketë mbështetjen e plot të Nismës për Kosovën, zotri Bekim Jashari për kryetar të komunës së Skënderajt, tha Limaj. Shyqri Bytyqin e ka kandiduar për Prishtinë, Zafir Berishën për Prizren, Ragip Begajn në Malishev, Isa Gjemajlajt në Drenaz dhe të tjerë. Nuk jem di majtë tërpruar. Albanologu japonez Kazuhiko Yamamoto ka mbajtur ligjërat rreth kërkimeve të tij në sfera të ndryshme albanologjike, kanuni, etika, antropologjia, metafizika dhe problemet etike të njerëzimit. Me këtë rast ka folur edhe albanologu Gëzim Aliu, që njëkohësisht është edhe përkthyes i librit të Yamamotos. Ai ka thënë se libri është botuar para 2 muajsh, sipas tij në këtë studim janë krahasuar koncepti i besës, koncepti i bukës, koncepti i hakmarrjes e të tjera. Por herë të parë ka dëgjuar për kanunin e Lek Dugagjinit,
duke lexuar veprat e shkrimtarit shqiptar Ismail Kadare. Albanologu japonez Kazuhiko Yamamoto ka mbajtur një ligjërat rreth kërkimeve të tij në sfera të ndryshme albanologjike me temën Kanuni, Etika, Antropologjia, Metafizika dhe problemet etike të njerëzimit. Me këtë rast, Yamamoto ka thënë se është interesuar edhe për kanunin e shqiptarve dhe kanunet të vendeve të tjera. Kur e kam lexuar veprën e Ismail Kadares, ai ishte hera e parë që kam ditur për kanunin. Unë e kam pasur një hëri për kanunin për gjatë këtyre viteve dhe kam gjetur 6 konceptet të ti si jakmarja. Dhe ne japonezet kemi pasur këtë koncept deri me 1871 apo 1872. A i njëherit ka promovuar edhe librin e ti, kodi zakonor fisnor dhe konceptet e Biblës hebraike, që i ka marrë 25 vjetë kohë për kushtim deri në botimin e ti. Libri është studim krahasimtar i koncepteve të Biblës dhe kanunit. Me këtë rast ka folur edhe përkthyesi i librit Gëzim Aliu, sipas të cilit libri i Yamamotos është një studim ku janë krahasuar koncepti i besës, koncepti i bukës, i hakmarrjes, i nderit, koncepti i mikut dhe ai i gjakut. Ky libër është mjaft interesant dhe gjetjet që ka bërë profesor Yamamoto janë befasuese e njëkohësisht argumentimi tezave të ngritura bëhet përmes saksisë shkencore të nivelit më të lartë. Në faqet e fundit të këtij libri diskutohen edhe aspektet metafizike dhe teologjike të Biblës hebraike të ndërlidhura me diskurset filozofike të Hegelit dhe Heideggerit dhe metafizika natyrale e paganizmit. Shikues të nderuar, këto ishin të gjitha informacionet e përgatitura nga Desku Ynë Informativ. Si çdo ditë pune, ne ju ftojmë të ndiqni emisionin Nata në Tribun me shumë safir dhe materiale krejt në ambient të hapur. Emisioni fillon nga ora 20:30, ndërku ju për më shumë informacione, vizitojni veçfaqen gazeta tribuna.com. Unë ju falimderoj për vëmendjen dhe ju dëshiroj një natë të mirë.